Familjen e Bexhet Nezirit nga Prishtina, të cilën ua kemi prezantuar në emisionin Edhe Unë Jam Kosovë që në fillim të këtij viti, sot do t'ua paraqesim përsëri, por tani me ndryshime të mëdha. Ua themi këtë nga se për këtë familje përfundoi frika se do të mbredhin më nga një shtëpi në tjetrën, siç kanë ngjarë për vite e vite të tëra. Sot, familja Neziri u bë më shtëpi fal organizatës jo qeveritare Skandkos, që udhiqet nga zonja Minire Isa Hasani, e cila që 30 vite jeton në Norvegji. Para se t'ju përcjellim emocionet që tani familjarët prezantuan tek ne, ku disa prej tyre ishin të habitur, disa qeshnin e disa qanin, ju kthejmë pak kohën prapa, kur ne xhiruam në janar të këtij viti, për t'ju rikujtuar se si jetuan ata deri më sot. Kjo familje për vite të tëra bredhi në për qytetet të ndryshme të Kosovës për të gjetur strehim, me që strejt të vetën, kjo familje nuk ka pasur asnjëherë në jetë. Aktualisht, familja Neziri është vendosur me qëra në këtë shtëpi në lagjën e Trimave në Prishtinë. Përmes rrëfimit të të zotit të shtëpisë, rreth brengave dhe halleve që po e përcjellin këtë familje, do të njoftoheni tani. Këtu paguj 50 euro qironë në mujt, me qatë benzin shuqës, që marë 75 euro, duhet me jelon 50 euro. 25 euro mjësin për buke, për thmi që shkujnë. Vështërsit për mënyrën e jetesës dhe problemet të tjera me këtë rast i shpalosje dhe zonja shtëpisë Selvete Peci. Zonja Selvete thot se karshi skamjes, brengë madhe për të dhe familjen e saj, është edhe se mundja rreth shëndetit mendor, që po e për cjela të tashë sa ko. U ma shumë në kësira dhe bore, që i ka sënë së me më gjopë e kukra, ma shumë blenjë kukra, është mund ma shumë spetali rrisë e shpe. Dhe ja momenti, kur familja Bexhet Nezirit bashkë me neve po presim për të njësur në vendbanimin e ri. I zoti shtëpis Bexheti duke i habitur dhe me të ofruar të ka e për të marë për shtypjet e ti për faktin se tash u bën me shtëpi, a e pos falendërimeve të mëdha, nuk lja pa përmendur dhe vështërsit që pa të ndërin në ditët e sotme, me që kam bredhur për të gjetur strehem shtëpi më shtëpi në për qytetit të ndryshme të Kosovës. Këna hikën në përshpia të huja ka si në kono bidesh për zren në Prishtinë, të në një abitati, një policia të në vendus, që ta është besoj që ke krua që në ka marë në dërë në bëzikë. Kjo është Minire Isa Hasani, e cila që 30 vite jeton në Norvegji, por gjatë kësaj periude, ajo nuk është shkëputur nga Kosova duke dhenë kontributin e saj në format të ndryshme. Por diçka të kësaj natyre, si që bëri me familje Neziri, ku fali shtëpinë e saj se kishte bërë më parë. E këtë gjë që e realizoj, vuri në pa edhe qëllimin e shoqatës që ajo drejton, Skandkos, e cila për synim ka t'ju vije në ndim njerëzve në nevoj. Për familjen tash për momentin është bërë një zgjidhje, që këta do të vendosën një shtëpi timen, që e kam pas ka herë, edhe kjo është. Emocionet akoma po mbizotrojnë këtu, derisa zonja Minire po uron familjarët për shtëpin të cilën u dhuroj, e në të njëjtën kohë vlerësoj këtë ditë si një ndër ditët më të lumtura të saj. Me krejt shpirtin, kjo është diçka një prej më të mirave ditë për mua. Po nisemi drejt vendbanimit të ri për familjen Neziri, të cilët nga sot do të fillojnë një jetë të re në lagjen Kolovica në Prishtinë. Kjo një mrena ka dole, hajde. Njëfton këtë një. Hajde, urna. Zotri në zire, kjo shpia, kjo është shpia për ju. Shtëpia si që povëreni është mobiluar e tëra, enkas për këtë familje, dhe ka gjithsej 120 metra katror.
Ju themi se zonja Minire këtë shpirtin prej një filantrope thot se e ka të trashëguar prej babait të saj, Isa Buzuku, që në afërsi të pronës së saj ndodhet edhe shtëpia e të atit. Shtëpia e të cilit që 30 vite shfrytëzohet për rastet e familjeve në nevojë. Aktualisht, ne këtu takuan familjen e Feriz Ramadanit, i cili bashkë me bashkëshorten e saj, ju janë për jetë falendërues familjes Buzuku, që ju erdhen në ndihmë në momentet më të vështira të jetës së tyre. Ai sepër edhe baba i son, na kanë strehuar këtu. Sa u kësmet, shpirtin e ty në edhe. Pasi i Allah e qabe ja vakt, edhe shpirtin e këtyne. Tjetër zdisha më ju thonë.